Po çfarë mendojnë vetë artistët pas këtij vendimi të Bashkisë së Tiranës? Kam të ftuar Romir Zallën, aktor regjizor, kënaqësi që jeni në studio me mua. Gent Zenelaj, aktor prezantues. Keni qenë gjatë gjithë kohës të angazhuar me teatrin, me mospritjen e teatrit, vendimit për të pasur një godinë të bërë me PPP, me projektin kishit probleme. Tani jeni të kënaqur me vendimin që mori Bashkia? Nuk kam përshtypjen sigurisht në kështu siç erdhi çështja, normal që pyetja mund të shtrohet kështu, po në fakt nuk është kjo pyetja, nuk është ky thelbi. Vazhdon të ndodhë e njëjta histori. Shtyhet debati drejt disa drejtimeve të tjera për t'ju shmangur thelbit, dhe thelbi i qendresës së artistëve dhe qytetarëve këto 2 vjet është që ajo godinë të mos shëmbet. Këtu fillon dhe mbaron gjithçka. Nuk diskutohet, domethënë gjithmonë është devijuar debati në lidhje me cilësinë e godinës, në lidhje me nëse do merrni kaq metra apo ne do na jepni neve kaq metra, nëse kjo është në pronësi të kësaj ose në pronësi të kësaj, apo do bëhet me PPP apo do bëhet pa PPP. Gjitha këto janë derivate të thelbit. Thelbi është që ajo godinë nuk duhet shëmbur. Dhe le të ndalojmë pak një sekondë nëse më lejon. Ka një problem shumë të madh që unë nuk e kuptoj se pse duhet jetë kështu. Nuk e kuptoj që lidhje ka Bashkia në këtë histori. Godina e Teatrit Kombëtar është një godinë në varësi të Ministrisë së Kulturës, trualli gjithashtu, dhe Bashkia në rastin konkret, kryetari i Bashkisë ishte i paracaktuar, i detyruar nga ligji special që të përfaqësonte negociatorin me firmën private që do të ndërtonte teatrin e ri me PPP. Në momentin që ligji i special i PPP-ve ka rënë, në këtë sekond ne nuk ka sens që të diskutojmë në lidhje me këtë problem me një palë siç është Bashkia në rastin konkret përballë, sepse ajo nuk ka lidhje. Ka lidhje Bashkia e Tiranës me teatrin? Nuk ka, absolutisht. Teatri Kombëtar është një çështje publike që ka të bëjë me një gamë të gjerë, si thua, interesash dhe... E kuptoj, po pse keni problemin që me Bashkinë e Tiranës? Problemi juaj është godina, në thelb, të mos shëmbet, nuk doni fare teatrin të ri. Nuk mund të futem në diskutim me një person apo një institucion që nuk ka lidhje me institucionet e teatrit kombëtar. Është kaq e thjeshtë historia. Në momentin që unë futem ke këto gërvërre, do më thënë atërë unë ngelem aty dhe nuk e zi do të kur këtë problem. Gent, si e pe këtë televizit? E kam bjekur me shumë vëmëndje të gjitha deklaratat për shtypë të Zotit Veliaj, dhe unë mendoj që Veliaj po përdor një sulm nga krahu lindor. Dhe tani po sulmonte nga krahu perëndimor, tash i ka ndryshuar taktik. Dhe Velia e ka vendosur që të hedhë hi syve duke ndarë projektet. Pra, duke ndarë tokën e parkimit, të cilin thotë është i Bashkisë dhe e parë punës më lejo të korrigjoj, nuk është i Bashkisë, është i qytetarëve Tiranës. Dhe është një prone praktisur. Dhe nuk mund bëj asnjë projekt pa pyetur qytetarët e Tiranës. Dhe thotë teatrin e dojë, dhe është ajo që thotë Romiri, kolegu im, që nuk ka tagër ai që të flasi për një, që nuk i përket ati, nuk e ka inkompetencë. Dhe më lejo të korrigjoj pak të them që nuk është e vërtet që teatri është në qendër. Për para 30 vjetëve Tirana kishte sallë dhe në kombinat, kishte sallë dhe në kino studio, kishte sallë dhe në laprak, kinema dhe sallë teatri. Pra, nuk është e vërtet që Tirana duhet ketë pa tjetër në qëndër teatr, duhet ketë teatr kurdo, dhe pas Kuqani duhet ketë sallë teatri, se jo më kotë ka bërë një bulevard i cili ka kushtuar 10 milion euro për ta quar Tiranën deri në pas Kuqan. Nuk është asë pak e vërtet kjo që thotë që Tirana duhet ta ketë teatrin qëndër. Ajo që unë theksoj, unë personalisht si aktor, them që këta në disa raste të reguan që nuk din të bëjnë teatro. Pra duke prishur teatrot e vjetra dhe duke prishur kinemat e vjetra, to nuk ishin të afqit në ajepnit në kthenin mbrapsht ambjente social-kulturore. Kjo ka ndodhur me Turbinën dhe më lejo të deklaroj në emisionin tonë, nëse ka një pun dopo lavoro në këtë vënd, është Art Turbina. Pra nëse ka një pun të ndërtuar komunale, është Art Turbina. Do shohim edhe salën e teatrit Orpas dhe Baletit, dhe unë kam bindje që është përsëri e bërë në formë komunale. Dhe ajo që ne kërkojmë është që ky teatr, i cili është ndërtesë unikale, të ruhet, sepse ne kemi të drejtën qytetare të ruajmë 2-3 piketa në historinë kulturore, artistike, sociale të vendit tonë, dhe ku të doja i ndoshta dhe në parkimin e Bashkisë, që është mbrapa, të ndërtoj një teatr modern, super luksos, si të ke dëshirë. Ama unë do doja që ne, për hatër të disa njerëzve që kanë interesat ngushta, të mos shkatrojmë me duart tona një traditë
që është ajo ndërtesë. Dhe unë them që me këto ritme që po ndryshon Tirana, ajo po ngelet e vetmja ndërtesë që ka një histori brenda saj. Kështu që do të vazhdoni protestën? Sigurisht që do të vazhdojmë. Sigurisht që unë fakt e quaj qëndres, më shumë, e quaj rezistencë sisa protest, sepse protest është pak të thuash. Qëndresa duhet të mbështetet kryesisht mbi luftën për të informuar opinionin publik dhe opinionin shoqëror në lidhje me çdo hap që ndodh me këtë çështje. Sepse është një tendencë, një tentativë për të hedhur hisyve, për të shmangur fokusin dhe nëse erdhi historia deri këtu, erdhi pikërisht sepse qëndresa, rezistenca kishte bënte kryesisht me luftën ndaj mungesës informacionit. Ka një mungesë informacionit papar. Kush është vendimi? Kush është ky vendimi i ri bashkisë? Ku është? Ka parë dikush? Pse vetëm dy rreshta? Vetëm dy rreshta në sot zoti Velenia e kishim drejt për drejt. Vetëm dy. No, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Nuk funksionon asnjë shtet me një oficiar i cili del dhe bën dy rreshta në Twitter apo del edhe bën një koment në Facebook, edhe e kalojmë rradhën. Pse kështu kalohet? Pse ka sensi po ja fuskot me ministri i arsimit bën një status në Facebook dhe thotë do ta zgjidhim problemin ashtu. Nuk mbahet përgjegjësia me fjalë goje. Çdo gjë në një shtet serioz. Patjetër, do ketë dokumenta. Pa diskutim. Është fillimi i një procesi, ta zoti Velenia. Atë kush janë këto dokumenta? Sepse kemi 2 vjet që një nga si thua që frontet më të forta të përplasjes që kemi pasur në institucion ka qenë pikërisht kjo, mungesa e informacionit. Kush janë dokumentat? Cili është dokumenti i cili flet për këtë konkursin e famshëm që na qenë ka zhvilluar që nuk e dim se çfarë ndodh. Kush janë përfaqësuesit në këtë konkursin e famshëm? Kush është ky komision i famshëm? Kush janë këta përfaqësuesit artistë jo politik të famshëm që qenë kanë këtu? Nuk ka absolutisht asnjë lloj transparence dhe me shashka ky muhabet nuk shtyhet. Domethënë me mashtrime dhe gënjeshtra të opinionit shoqëror dhe publik në këtë far forme. Kjo histori nuk ka për të zgjidhur kurrë. A më lejon ti bëj një pyetje publike zotit Veliaj, do doja të më përgjigjej, qoftë edhe me një intervistë në çdo kanal, nuk ka rëndësi, çfarë interesi ka i sot të shëmbi Teatrin Kombëtar? Nëse dje kishte interesin ku është vetë ofruar një kompani që është fusha SHPK për do ta bëj si një përgjigje ndoshta jo kështu do të po foli për një pyetje shumë të do të bëj një pyetje shumë të do doja të më jetë një përgjigje. Po pra, e kuptoj me batalinë, e kuptoj. Por çfarë interesi ka i sot për të shëmbur Teatrin Kombëtar? Nëse dje kishte një ofertë nga fusha SHPK për të ndërtuar dhunë të jap paratë, siç ndodhi me stadiumin, kjo ofertë ka rënë. Pra ai, çfarë interesi ka i sot të shëmbi një ndërtesë që është kult për ne aktorët? Pra nuk është se ai në këtë ndërtesë do ta shesi dhe mbi atë, pra ideja është jo, interesi zot Velia ai ka interes të bëjë një teatr. Teatri ka hapësira Tirana pa të bëjë 10. Për mos të vendosur një kull dhe për të vendosur një teatr. Çfarë interesi ka sot ai për të shëmbur Teatrin Kombëtar? Deri dje e kishte goxha të fortë, sepse ishte ofruar një kompani. Po sot çfarë interesi ka? Dhe unë po them që ajo zonë aty është një zonë që do t'i shërbente shumë më tepër për fëmijëve nëse do trajtohej me shumë kujdes. Mos harrojmë që është muri rrethues i Kalas Tiranës. Pra është zona më historike e këtij qyteti. Dhe do i shërbente shumë më tepër për fëmijën nëse aty do ndërtoheshin ambiente të cilat janë specifikisht për artin për fëmijët. Dhe mos kesh kulla ose ndërtime të tjera, se unë e dëgjoj që ai justifikohet ka nevojë zyra bashkia. O zoti i madh, sa zyra dashka kjo bashki. Unë shoh që kjo bashki merr vetëm zyra. Sa punojs ka kjo bashki, sa ambiente dashka kjo bashki. Dhe jo më larg se 15 metra nga kulla sa ati Tiranë, po ndërtohet një ambient tjetër ku do marrë zyra bashkia përsëri. Zyra dhe turist, vinë shumë turist, sidomos pra, turist kinez vinë pa fund. Unë shoh të pa justifikuar. E shoh të pa justifikuar. Nëse na vin turist është mirë. Absolutisht, absolutisht. Por të garantoj, asnjë turist, për sa jetoju në atë zonë aty, asnjë turist nuk e ka kthyer kamerën ose aparatin fotografik për të fotografuar një nga kullat, po e ka kthyer nga teatri, nga muri i Tiranës, nga bulevardi, nga ajo që është topat e Kalas Toptanëve, nga sarajet që janë në krahun tjetër, pra asnjëri nga këta nuk ka ardhur të fotografojë një kull. Se nuk kanë kullat. Asnjëri nuk e dim pa ata që ke parti ndoshta. Unë paktën me çmëri aty nuk shoh ndonjërin të fotografojë një kull, një pallat të madh. Unë shoh të fotografoj një mur. Puna për ndërtimin e godinës teatrit të re, tha zoti Veliaj, do të nisë brenda këtij viti. Në 100 vjetorin. Edhe 10 kështu tha.
Uroj që, edhe par vjet tha kështu. Uroj që ai të logjikoj më ftohtë. Me këtë logjik besoj se do t'i nisi puna. Po ju shkërkoni ju të takoheni, të nisni një dialog me të? Po pse duhet të dialogoj me atë? Më do më seriozisht diku se kët, sidomos këtë nuk e kuptoj. Po sepse pse duhet një autoritet pushtet vendor që thotë do prish këtë teatr, do ndërtoj një teatr të ri me fonde publike. Kemi një autoritet pushtet vendor. Po nuk ka lidhje, lidhje ka pushteti vendor me teatrin nacional, teatrin kombëtar nacional. Nuk ka asnjë lidhje. Gjithsesi, ta zëm se është ashtu. Do ulemi ne të bisedoj me të, ishte pyetja apo jo? Po, kjo është pyetja. Meqense keni këtë qëndrim tani mbas kthimit të vendimit parë. Okej. Kush i vuri në refene qytetarët edhe artistët edhe të gjithë ata të cilët u ngritën dhe thanë jo. Kush? Ka dy vjet që kërkojnë që të dëgjohen dhe nuk dëgjohen. Pse? Sepse ai bën dëgjesa fake. Ai shet sikur foli me komunitetin e artistëve duke na thënë që më thanë dy artistë që nuk e dim se kush janë, që nuk e di, do më thënë të cilët ata janë për këtë, dhe ata janë apolitik, kurse gjithë pjesa tjetër janë politik. Gjithë pjesa tjetër janë ata që kanë ngjitur këti, do më thënë gjithë jetën, ke parku, ke bulevardi, ke stacioni tretit, njëti navaz, njëti referens, që më duhet mua këju, unë nuk e di këtë, nuk e kuptoj pse përdor tila argumente njëjtë. Mama, e pranoni argumentin që ka përdor dhe zoti Veljen dhe majoranca që është politizuar? Gjdo të thot është politizuar. Po është politizuar, pa ka pasur persona, artist, qytetarë, të cilët kanë janë të rreshtuar në politikisht. Po pse, nuk kanë të drejt? Politikisht. Nuk kanë të drejt ata? Ta zëmë se është ashtu. Ata kanë të drejt, ata në këtë rast. A ka pasur të tilë që mund të aken cënuar dhe ju ka uzë? Ta zëmë se është ashtu. Që në të besoni dhe s'keni lidhje me partijet politike? Ky fakt e legitimon shëmbin e teatrit? Një nuk flasë, nuk i hyrë atë debati. A mendoni se ju kanë dëmtuar ata që janë të atashuar politikisht? Po çdo të thotë ju, shiko, se jemi duke fol, duhet bëjmë një marrëveshje fjale. Jemi duke fol sipas një marrëveshje fjale të cilën këta po e vendosin si institucion. Pra, i keq, i politizuar, i mirë është me mua. Do të thënë, jemi duke hecur në ullin e tyre, jemi duke bërë lojën e tyre. Më fal, që të marrë logjikë, ke vetëm gjysmë fjalie. Edhe nëse është kështu, kjo e legjitimon shëmbjen e teatrit, po bëju një pyetje. Jo, kjo vën në dyshim interesat e atyre që jemi në shtoj. Po e vën dyshim se jetë kemi interesa politike. Unë publikisht nuk jam... Shkon uj tek argumenti që do të majoranta. Atër, unë publikisht nuk jam përmëndur Velia që ka shfrytzuar aktor të cilët janë antarë Partisë Socialiste, të cilët janë lëshuar për të mbledhur firma lartë e poshtë. Oke, a janë të politizuar ata? Si mund të më kritikoj Veliaj për diçka të cilën ai e bën nga mëngjesi deri në darkë? Dhe paradoksi është që të paktën unë dhe Romiri dhe gjithë bota është dëshmitar, nuk jemi antar të asnjë partie. Oke? Pra ne jemi disa artistë të cilët po duam të mbrojmë një institucion i cili për ne është kult dhe duam ta ruajmë. Për ta prishur është shumë kollaj. E prish, shkon fadron pa një ditë, i vë fadron dhe okay, po tani çfarë po bëjmë? Çështja është ashtu. Dhe un po të marr një shembull, Teatri i Durrësit, i cili nuk e di a ke shkuar kohët e fundit, por ngjallet sepse është pastruar, është bërë ngrohja, është restauruar, janë hapur, janë pastruar kaldajet, pra me një dëshirë të mirë të një drejtuesi institucioni atje. Ky teatr është ngjallur. Pra është rregulluar fasada dhe po vin vjen. Atëherë pse o Zot i madh kaq të vështirë me pas kemi ne për të ruajtur diçka? Dhe unë them që sfida ajo 30 milionë euro që bën është një shifër kaq e egzageruar për ta ruajtur dhan sa është e pabesueshme. Dhe gallata është i fshihen të gjithon, këta janë artistët të cilët nuk duan teatr të ri. Po e them këtu dhe po e them me zë të fortë. Po, ne duam teatr të ri, por të mos duam të mos preket teatri kombëtar i cili është trashëgimia kulturore e këtij vendi. Pra kjo është ajo që ne kërkojmë me zot lart. Ta ndërtoj Velia ku të ke qef. Në Tiranë, në qendër, në Shkoz, ku do ta ndjekim kudo. Do t'i mbushim sallat me njerëz dhe të mos harroj që ne jemi ata të cilët i bëjmë sukses me këto salla teatri, kolegët tanë, që luajnë si ke Artur Bina, si ke Teatri Kombëtar. Dhe çështja është, ai me ne që në fillim, është ajo që tha Romir, nuk duhet kishte bër dëgjesa fake, të cilat kanë qenë fake, kanë qenë vetëm për PR, por duhet ishte ulur realisht dhe të bisedonte dhe nëse ti qonë një trup televizive dhe filmon ambjentet e brëndshme të turbinës, ti do kuptosh që këta nuk din të bëjnë teatro. Shka që fjeshtë. Po funksionon ama turbina. Dhe duhet dalësh të përfundimi që turbina duhet shëmbur me ato kushtë që ka. Funksionon në hali, sepse nuk ka sal tjetër. Bojnë bojngu, ka ecur mirë. Ka ecur shumë mirë. Bojnë bojngu, unë po vdes të qoj edhe në Paskuqan, po vdes të qoj edhe në Kamëz, që se do kishte sala. Po funksionon, që do ishte pa teatr ndërkos. Kush tha që s'bëhet dot gjë? Teatri i vjetër që ne po i quajmë i vjetër. Po i quajmë të vjetër, po. Teatri kombëtar, jo teatri i vjetër,
Se vetëm ajo godinë quhet teatri kombëtar. Dakor, pra, gjithë pjesa tjetër pasaj janë. Vjen me batanie, thot Veliaj dhe nuk e thot vetëm ai. Po Veliaj më zgjat, na si Veliaj. Po Veliaj më zgjat. Veliaj nuk vjen teatri. Nuk është ashtu, nuk ka lidhje. Nuk vjen teatri. Nuk ka lidhje. Kto janë argumenta për hir të argumentave. Kto janë? Ma fal, por ata nxirë Romiri luanim së bashku Don Kishotin, ai Don Kishotin Sancho Panchon dhe aktorët kanë hedhur lek nga xhepi që të blihej naftë, që nëse Veliaj do vinte, nuk do kishte ftohtë. Njerëzit nuk kanë pasur ftohtë. Po naftën e siguruat, nuk kishim, nuk kishte ftohtë pa pasur ftohtë. Dhe të betohem që Velia po të kishte ardhur, nuk do ishte sëmurë dhe do ishte shëndosh si kokra e mollës. Faleminderit Romir Zalla, faleminderit Genzenelaj për argumentat, por edhe për humorin. Faleminderit shumë.